Përshëndetje gjithëve, sot do vazhdojmë me një video tjetër rreth platformës LeuPay. Dhe fatkeqësisht besoj që kjo do jetë video e fundit rreth kësaj platforme, por shpresojmë që jo. Por si gjithmonë, para se të fillojmë, mos harroni që të bëheni subscribe, po ashtu bëni like dhe share videove sepse do më ndihmon të jashtëmase, dhe patjetër që aktivizoni edhe notification bell, kështu që merrni njoftimin automatik sa herë kur unë bëj një video të re. Atëherë praktikisht ndoshta tashmë e dini dhe besoj që patjetër ju që e përdorni platformën e keni marrë këtë lajm ashtu siç e kam marrë unë, por fatkeqësisht kemi një lajm të keq në lidhje me LeuPay, dhe nëse edhe ju ku shkoni në accountin tuaj dhe kërkoni të logoheni në account, merrni këtë njoftim, your LeuPay account is not active, atëherë fatkeqësisht do të thotë që edhe shteti juaj tashmë nuk është i suportuar nga LeuPay. Dhe nëse tashmë nuk e keni parë akoma, ju sugjeroj që të shkoni tek emaili juaj dhe do shikoni që keni marrë një email të tillë nga LeuPay ose LeoPay, siç është bërë tashmë, ku praktikisht thuhet që kjo platformë nuk do suportoj më vendin tuaj ose shtetin tuaj, le të themi, dhe kemi praktikisht 2 muaj kohë që të tërheqim parat tona që kemi në platformën tonë. Kështu që fatkeqësisht nuk do mundemi më që të përdorim këtë platformë, po ashtu edhe kartat Visa debit që ne kemi marrë nga kjo platformë, nëse edhe ju i keni marrë po ashtu si unë. Dhe kështu që ju ftoj që brenda 2 muajve të tërhiqni paratë tuaj nëse i keni brenda kësaj platforme, mos u shqetësoni, pasi procedura shkruhet në këtë email dhe praktikisht ju duhet thjesht të dërgoni një kartë tuaj të identitetit ose pasaportën tuaj që keni, po ashtu normalisht duke dhënë edhe të dhënat e plota të bankës tuaj ku jetoni, dhe kështu që praktikisht duhet shkoni tek banka juaj të merrni të dhënat e plota për transferta ndërkombëtare, domethënë që ju të merrni pagesa dhe këto të dhëna bashkë me dokumentin tuaj të identifikimit, kartë identiteti ose pasaport, ja dërgoni suportit të LeuPay dhe kështu ato do ju transferojnë fondet që ju keni brenda platformës LeuPay. Por ju sugjeroj që ta bëni sa më shpejt këtë gjë, mundësisht brenda kësaj jave, pasi në fund të këtij emaili thuhet që nëse nuk bëhen këto veprime, do mbahet një komision mujor prej 100 eurosh për çdo muaj që kalon, dhe në fund nëse ju nuk i tërheqni këto para, atëherë të gjitha parat nuk do mundet më që të tërhiqen, paktën nga lajmërimi që thuhet këtu që duhet tërhiqen jo më shumë, jo më larg se 2 muaj, kështu që ju ftoj që ta bëni sa më shpejt të procedurë, pse jo të merrni paratë tuaj dhe mos të paguani komisionin e LeuPay që është për 100 eurosh për çdo llogari që ju keni, pasi mund të keni edhe mund të keni edhe multiple accounts ose llogari të ndryshme, siç kam unë për shembull, një në euro dhe një në dollar, ndoshta ju mund të keni 1, mund të keni 2, 3, ndoshta edhe më shumë, kështu që për çdo llogari që keni aty do mbahet 100 euro komision nëse keni para brenda në platformë dhe nëse nuk i tërhiqni në afat. Dhe fatkeqësisht kjo ishte video për sot. Me të vërtetë që ishte një platformë që të paktën ne shqiptarëve të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë na bënte shumë punë, sepse me kartat e kësaj platforme ishim në gjendje që të merrnim para cash, mund të dërgonim në llogarinë tonë, mund të përfitonim nga avantazhet që kanë llogaritë të vendeve që bëjnë pjesë në SEPA agreement, ku fatkeqësisht vendet tona nuk bëjnë pjesë. Dhe kjo do me thënë, nëse ju doni të hapni një account tashmë me këtë platformë dhe jetoni dhe banoni në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe po ashtu edhe në vendet të tjera që nuk bëjnë pjesë në komunitetin evropian ose në vendet ku janë pjesë e SEPA agreement, që është një agreement ose një bashkëpunim, le të themi, shteteve të ndryshme për çështje ekonomike që kanë të bëjnë praktikisht me transfertat bankare. Ju ftoj që ta verifikoni këtë gjë për shtetin tuaj, dhe nëse bëni pjesë në një shtet ku SEPA është i përfshirë, ose më saktë le të themi, nëse doni të hapni një account, vazhdoni procedurën e hapjes së accountit dhe tek lista e shteteve, nëse shteti juaj përfshihet aty, pasi unë e di që kam ndjekës që jeton në Gjermani, Francë, Angli, po ashtu dhe shtete të tjera, dhe jam i sigurt që këto shtete përfshihen dhe përfitojnë nga kjo platformë, kështu që ju mund ta përdorni nëse dëshironi, por
Këtë video e kam më shumë për ato që nuk e kanë marrë tashmë lajmin dhe po ashtu edhe për ato që do shikojnë videot e mia në lidhje me platformën LeoPay, për t'ju njoftuar që nëse bëni pjesë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni ose në ndonjë shtet tjetër që nuk është pjesë e Komunitetit Evropian dhe në SEPA Agreement, atëherë nuk mund të hapni account, kështu që mos u mundoni kot, mos kontaktoni me supportin ose me mua, pasi këto shtete nuk suportohen. Shpresojmë që më vonë kjo gjë të ndryshojë, por unë kam shumë pak shpresa për këtë gjë, për faktin se LeoPay tashmë ka qenë në Bullgari dhe tashmë është transferuar në Austri. Të paktën me informacionet që kam mbledhur unë nëpërmjet emaileve të tjera që na kanë dërguar përpara këtij emaili. Dhe kaq, domethënë, s'di çfarë të them, fatkeqësisht nuk kemi çfarë të bëjmë. Ky është realiteti i hidhur për shtetet tona. Bëjmë pjesë në disa shtete që s'di çfarë të them, nuk dua të flas më tej, por kaq, domethënë për sot. Para se të ikim, sidomos harroni që të bëheni subscribe në kanalin tim, po ashtu jepni like dhe share videove, aktivizoni dhe post notification dhe dëgjohemi në videon tjetër. Ciao ciao.